po qëndron para plakës për kujtimore të babait të tij. Fjala është për dëshmorin Ismet Krasniqi, plakë cila vetëm pas 3 ditësh pas inaugurimit të saj u gjetë të dëmtuar mëngjesin së martës. Dikush e kishte dëmtuar plakën qëllimisht duke i vendosur ulset mbi të. E djali i dëshmorit Ismet Krasniqi, Amiri, ka dyshimet të tij. Kemi kontaktuar me organet komunale këtu. Drejt për drejt jo me policin, po informatat i kam që një person me ta psiqike e ka dëmtu. Si pas ti nuk ka mundur dikush ta bëj qëllimisht këtë. Pasi si që thotaj, familja tyre nuk kanë konflikt me asë kënd. Familja jonë është familje shumë respektume. Nuk ka mundësi një dëshmor i kombit që ka dha një jetën për ditën e sot, për lirin që e gëzojmë, me pas konflikte personale ose me pas dikush një nati personal me dëshmorin, përveç se një ismur me ndorë. Për të parë sa afërmi ka ardhur edhe vëllai Ismet Krasniqit, Behrami. Ai ka besim në institucionet e drejtësisë për zbulimin e këtij rasti. Uroj që kur më nuk mos ndodhi këtë raste, jo vetëm ndaj monumentit të vëllait të dëshmorit Ismet Krasniqit, po as kundër në asnjë dëshmori tjetër të kombit. Të shtunën në ditën e lindjes së tij u nderua dëshmori Ismet Krasniqi, të cilit pas 36 vitesh ju vendos një pllakë për kujtimore në Prishtinë.